surpriza familjare, ke surpriza për ty, e kanë shkruar edhe një letër. Si do më shmuar. Për tezën më të mirë në botë. Nuk ka fjalë që mund të përshuajnë ty shpirtëror, ne asnjë nuk do të falenderoj. Çfarë ke bërë për neve? Ti na rritë në kushte të vështira, vetëm me mundësitë tua, na plotësove çdo dëshirë. Na mësove gjëra më të vlefshme, respektin për çdo njeri. Na mësove të gjitha sanet e jetës. Të dua pa fund, te ta ime në mendje. Mira të kësa jete, i kanë vajzat që ka